shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Alfa Voda, ka ndjen on? Vazhdo. Po të informoj se zbosh më dy patrulla, tjera jemi në rritim lokacionit, dëmonë, lojës dhe tani janë e tjilë me rokti. Po, dhe kuptoj. Rrëftu është të 3-30 minuta në stacion kërgjësurën pej, ka orë një ankus me raportu rosin në dhumë familjore. Patrulla kërgjësurën me njëherë kanë përgjish rosit, ku kanë arrit dhe 200 të shëqrujnë, dëmonë, stacion kërgjësurë. Ku gjatë kontaktit me te, kemi mund informata se prindi ti, ankusi i rastit, po se dën armë të kundërligjshme. Ku pas kontaktit me prokurorin, kemi mund urdhër për ta kryer një bastizje të ati objekti. Jemi tani në drejtim të lokacionit. Armës gjyretis, kalibre 12 mm. Tu kem një sasi e konfidurush në municionit. Kalibra të ndryshëm. Qitë e jashtë. Tu jemi tash tani ndarje në gjojës, vetëm jemi në përfundin bastisis. Në gjatë bastisis kemi gjetur një sasit konsideruhme të municionit, disa granota dore, si edhe kemi gjetur një armë. Alfa Boz 4-3. Vazhdo. Alfa Boz në këtë lokacion tonin, do të thotë gjatë bastisës me njësitin e hetimeve, është gjetë një armë pushko mitralez, janë 3 granata dore, edhe një sasi e konsiderushme e municionit. Po, dhe kuptoj. Ta është jenë të rëtu e venin në gjores, armë për të hegen bektuit, sasin e municionit, kurse lidhë me granatët e dores, është njëftuar njësimi për kasë për deminim, ku policia do të banë sigurimi dhe në gjore disa djena e ekip, cila do të meren me morën e pazjesimi në këtyn e granatat e dorës.
Alfa Boz, Alfa Indianon. Vazhdo. Po telefonuaj se patrulla e situoj tu në zbashku me patrullën. Jem ka larguar me vendin Gjoris. Kurse në vendin Gjoris kam ekipa reaguese me vo sigurimin e vendit Gjoris derisa din ekipa për deminim. Am kuptuar. Tani jemi në stacionin policor, në siti jetimeve, PEJ. Gjatë bastisjes kemi gjetur një armë automatike si pas 250 prodhim Zvicran. Kemi 270 fishek kalibri 7.62 x 39 mm. Kemi një loj municioni është i provus, është 94 copa këti loj municioni kemi. Edhe kemi 35 fishek të gjallë, do të thot kalibri nuk e dim, dyshohet jetë armës, do të thot automatike, që është i gjithë nga i dyshuari. Sot rreth orës 23:30 minuta, në stacion kryesor të PEJ-s, ka orë një ankus për të raportuar rastin e dhunë familjare. Si pas ankusit, dhunë ndaj tij ishte shtruar nga djali i tij. Patrulla policore ka shkuar dhe ka bërë shëshimin e dyshuarit për stacionin policor, ku gjatë bisedës me djalin e ankusit kemi kuptuar që në shtëpinë e tij ka sasi të konsiderueshme të municionit, si dhe armë, të cilat janë në përgjithësi nga jati i tij. Lidhë me rastin, më një herë e kemi njoftuar prokurorin e shtetit kujdestar, nga i cili jemi urdhëruar që të kryet një bastisje. Në lokacionin në rrugën Gjuzepe Bilder, numër 8, kemi shkuar tri patrullat policis, ku gjatë kontrolit kemi gjetur tri granata dore, sasit të zirush municionit, një pushk automatike, si dhe dy fishek të kalibri 12 mm të pushkës e gjyretis. Ne kemi bërë konfiskime në municionit dhe të armës, kurse patrulla kanë vetë aty me bënë sigurimin e granata dore, dhe sa djenë ekipi për deminim. Ndërko, lidhër me këto veprime që kemë bërë, edhe një herë është konsultuar prokurori i shtetit, nga i cili kemi marrë urdhër që të dyshuarit i caktohet masa ndalimit policor prej 48 orëve.